إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين din oba. Me të vërtet falëndërimet, lavdrimet i takojnë vetëm Allahut të lartëmadruar. Atë falëndërojmë dhe vetëm prej ti ndihmë kërkojmë. Atë që udhëzon Allahu i lartëmadruar, askush nuk mund të humb. Pa atë që humb Allahu i lartëmadruar, askush nuk mund të udhëzoj. Përshëndetje, salavatet janë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët pasuan dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. E lutim Allahun e lartëmadruar që të na bëje prej atyre të cilët vazhdimisht mundohen që të mësojnë diçka nga feja Allahut të lartëmadruar. E lutim Allahun e lartëmadruar që të na bëje prej atyre të cilët ashtu si mësojnë, ashtu dhe ta kuptojnë në formën më të mirë se është i kënaqur Allahu i lartëmadruar, si ka porosit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E lutim Allahun e lartëmadruar që agjërimin e kësaj dite, e ditës së sodit, Allahu i lartëmadruar ta llogaritë si të pranuar. Të nderuar vëllezër, kemi folur për disa sebepe që ndikojnë në faljen e gjunaheve, duke i treguar se cilët janë ato dhe duke treguar se si ka mundësi besimtari musliman ti praktikoje ato apo si duhet ti praktikoje. Në këtë ders do të mundohemi të flasim diçka mbi gjunahet, mbi gabimet, duke e patur parasysh se besimtari musliman nga njëherë ndoshta dhe mund të mashtrohet se në qoftë se e bëj këtë apo bëj kështu, do të mund të falen gjunahet, mirë po harron krejt gjunahet se çka ka bërë, i harron veprat e këqija se çka ka bërë, nuk bën llogari për punët e veta se kur ka gabu apo ku ka gabu e kështu me radhë. Të nderuar vëllezër, do të shohim se Allahu i lartëmadruar çështjen e gjunave tregon se pasi që ata veprojnë në këtë mënyrë me gjunahe, në fund do të jetë dënimi. Po gjithashtu tregon se disa prej njerëzve, të cilët vazhdojnë që të bëjnë gjunahe, e ndin veten sigurt dhas që mendojnë për gjunahet që i kanë bërë. E Allahu i lartëmadruar lidhje me ata të cilët kundërshtuan fenë Allahut të lartëmadruar, thot: "E'udhu billahi minash-shaytanir rajim. Fa amma man tagha wa athara al-hayat ad-dunya." Thot, e ai që e kundërshtoj fjallën e Allahut të lartëmadruar, e kundërshtoj që tjetoj si besimtar musliman, i kundërshtoj gjitha ato të mira që Allahut i lartëmadruar ka porosit që të kryen në bas të lejuarve dhe ka lajmruar që të largohen në bas të ndaluarve, wa athara al-hayat ad-dunya, edhe gjithmonë për parësi i jep çështjes dunjas, gjithmonë për parësi i jep punëve të dunjas dhe largohet prej çështjeve të ahiretit. Nuk mendon për ahiretin, por më shumë i intereson çështja e dunjas apo dunjalloku. E pasi që i përmend Allahu i lartëmadruar këtë, thot: "Fa innal jahime hiya al-ma'wa." E për këtë lloj të njerëzve, Allahu i lartëmadruar tregon, thot: "Fa innal jahime hiya al-ma'wa." E për këtë lloj të njerëzve, xhehenemi, zjarri i xhehenemit është vendi ku këta do të jetojnë edhe do të shijojnë dënimet që ka caktuar Allahu i lartëmadruar. Pastaj Allahu i lartëmadruar tregon për ata të cilët e kanë kujdesin se çka kanë vepruar më herët dhe çka janë duke vepruar. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa. Thot Allahu i lartëmadruar, e ata të cilët kanë frikë Allahun, e ata të cilët kanë frikë respektin ndaj Allahut të lartëmadruar, mundohen që të kryen çka është e lejuar dhe largohen nga haramet, e ndalojnë veten nga çdo gjë që është e ndaluar. Thot Allahu i lartëmadruar, fa innal jannata hiya al-ma'wa. Për ta, vendi ku do të shijohen kënaqësinë është xheneti. Do të shohin se çka ka përgatitur Allahu i lartëmadruar për robërit e vet, të cilët i përfillin fjalët dhe urdhrat e Allahut të lartëmadruar. Të nderuar vëllezër, gjithmonë pra besimtari musliman duhet ta ketë parasysh se çka ka vepruar më parë dhe çka është duke vepruar tash, edhe të mendojë gjithmonë për gjunahet se çka ka bërë më parë
apo ka mundësi gjatë kësaj dite, a ka ndodhë që të bim dhe një gjuna e kështu me radhë. Suel Aliun radiallahu anhu, Aliu radiallahu anhu është pitur anë husni dhënë, domon për mendimin e mirë se njeriu si ka mundësi domon që të mendoj e mirë, apo si është kjo puna e mendimit të mirë. Fekal, min husni dhënë, prej mendimit të mirë është, Alla tërgju illa Allah Azza wa Jall. Thot që mos të kërkosh edhe mos të shpresosh edhe mos të punosh diçka për pos vetëm se për Allahun e lartë madhruar. Për dika tjetër jo. Punë që ka shkon mikri vetëm se për Allahun e lartë madhruar. Çdo gjë që kur ke parasysh e bën vetëm se për Allahun e lartë madhruar. Po gjithashtu, Wala të khafu illa dhëmbëk. Thot me mendu, mendimi mirë është, apo momenti kur njeriu llogaritet se mendon mirë, është me pas pra frikë prej Allahut, gjithmonë me mendu për Allahun, dhe gjithashtu me pas frikë për gjunahët e veta. Mos me bo llogari për tjerë se filani ka bërë kështu, filani ka bërë kështu, po çka me llogarit vetë vetën e vetë se çka ka bërë, apo deri ku është përgatitur me ato vepra se çka ka bërë dhe çfarë përgatitje ka për me dalë para Allahut të lartë madhruar. Të nderuar vëllezër, sikur të mendojmë se ndaj kujt po bëjmë gjuna, edhe sa janë gjunahet e tona, sikur të mendojmë se sa jemi duke bërë gjuna, edhe sa janë gjunahet e tona, atëherë do të bëhemi prej atyre të cilët Allahu i lartë madhruar do t'i llogarise me llogarinë më të lehtë. Një rast që ka ndodhur nga jeta e të parëve, një rast që ka ndodhur nga jeta e atyre të cilët jetuan afër kohës Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ishte dhe Omer ibn Abdul Aziz. Në kohën e Omer ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu, kishte dalë me një udhtim, po bashkë me të ishte edhe Sulejmani ibn Abdul Malik radhiyallahu anhu. Kur kishin dalë në rrugë, gjatë rrugës sa kishin shku, kishte fillu me ra një shi i madh. Kishte fillu me ra një shi i madh. Shi i madh, po dhe vrëndësirat mëdhaja terrin e madhe. Terrin e madhe. Vetim sa dush, po dhe bubullim. Vetim sa dush edhe bubullim, në mesin e tyre u vreke se është një farë frige. Në mesin e tyre u vreke se është një farë frige prej kësaj domon. Çka shifet se prej traditës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është kur shifsh domon vrancina të mëdha me lut Allah to Allah jipja kodrave edhe maleve atje mos na sjell mbi neve apo me lut Allah të lartë madhruar me na prushit dobish me jesh katrus. Kta kur e pan kështu Omer ibn Abdul Aziz pak i shkoi goja si të keshme. Ky Sulejmani ibn Abdul Malik edhe ky si udhëheci muslimanëve i tha, çka është puna jote në këtë gjenje tashme kesh? Omer ibn Abdulaziz i tha, o dhëhet si muslimanve, i tha, tja nuk jetu e pas se kjo është prej rahmetit të Allahut që është të ardhë, mirë po janë edhe disa vështërsi që është e vrancineve, bumbullimave. Domon këtu është veç rahmetit Allahut të ardhë, shi po bje, nuk ka diçka më tepër. Shi po bje, nuk ka diçka më tepër edhe frikën që e kanë pas prej murmurima, mos po vjen diçka do një shkatrim e kështu me radhë. Tha kjo është veç rahmeti Allahut, e mu po më qeshët, si është gjendja atyre të cilët, punojnë vazhdimisht punë të këqija dhe nuk mendojnë se ka mundësi me ardhë dënimi Allahut. Për atë jam duke qesh. Po qeshi me gjendjen atyre që nuk mendojnë pra se çka mund t'i gjeje apo kur mund t'i vijë ndonjë dënim prej hidhrimit si shej hidhrimi prej Allahut të lartë madhruar. Allahu na rujt prej dënimeve të tilla se në qofse shqiptojmë historinë islame, vërejmë se sa është numri i popujve ku ishin dërguar pejgamberët e Allahut të lartë madhruar dhe çka shejuan prej dënimeve. Çka pan prej dënimeve? Edhe me sy i shohmi çpeshta domon vërshimet e mëdha. Edhe me sy i shohmi çpeshta dridhjet e tokës të mëdha. Prandaj Allahu mos na sprovo me sprova të tilla. Gjunahet e dëmtojnë vetveten, të nderuar vëllezër. E dëmtojnë vetveten saqë nganjëherë njeriu kur gjendet në ato gjunahe, kur gjendet në ato gjunahe, e dëmton vetveten me ato gjunahe, po gjithashtu kjo është një shenjë që ky ka bërë diçka më herët që Allahu ja ka kthyr shpinën. Ka bërë diçka
Ka bërë diçka më herët që Allah nuk është duke e shiqutash. Ka bërë diçka më herët që Allah nuk e shiqon këtë njeri. Ka bërë diçka më herët që Allah ja ka pru dënimin. Prandaj, kush e në nënvlerëson Allahun, Allahu i lartë madhruar thot, wa men yuhini Allahu fama lahu min mukrim. Ai që ja kthen shpinën Allahut, edhe nuk mendon për të mirat që ka dhënë Allahu i lartë madhruar, vazhdimisht bën gjunahe, vazhdimisht bën mëkate, prandaj ky llogaritet prej atyre të cilët e kanë zhvlerësuar Allahun e lartë madhruar. Dhe nuk e kanë llogarit ashtu se meriton Allahu i lartë madhruar. Mirë po gjithashtu, pasi që këta bojnë kështu, Allahu i lartë madhruar thot, wa me juhini lau fema lehu min mukrim. E kur Allahu i lartë madhruar, kur Allahu i lartë madhruar, pasi që këta bojnë kështu, Allahu i ja jep atë që duhet, edhe ja, i len pa kokur në dere, nuk ka më kusht të nderoj, as prej njerëzve, as prej familjes. Pse? Kanë vepru kështu. Kjo gjenje për ta është, pse këta usullën në atë mirë me Allahun e lartë madhruar. Hasan el Basri, radi Allah në hu, thot, hanu alehi fa asu. Thot pasi që nuk e logaritën Allahun ashtu si duhet, kanë bodhë gjunahe. Thot, walau azzu alehi le asamehum. E thot, si kur se ta kishin logarit ashtu si duhet Allahun e lartë madhruar, kish me jëndimu Allahun e lartë madhruar. Prandaj këtu vrejet një qështje tjetër se besimtari musliman. Atëherë, kur e lëshon rrugën e Allahut të lartë madhruar, letë mendoje për dënimin e Allahut. Se ka mundësi me ardë dënimi e Allahut të lartë madhruar. E atëherë, kur vjen dënimi e Allahut të lartë madhruar, në qovë se besimtari musliman mbledh mend, edhe kthehet tek Allahu i lartë madhruar, Allahu i lartë madhruar ka mundësi me ja largu atë sprovë. Ka mundësi me ja largu atë sprovë. Sufjan ibn Ujejne, rahimahullah, wa radiallahu anhu, një njeri, tregon, thot, një njeri kishte shku të një prej dietarve, të një prej dietarve, duke i thonë se, para se të largona unë prej ty, edhe para se të shkojnë me një vend tjetër, këshilom diçka. Ky njeri me urtësinë vet, dietari me urtësinë vet, i kishte thonën, ke kujdes, mos i bën pa drejtësi ati që e donë. Mos i bën pa drejtësi ati që e donë. Ky tash ja kthej pyetjen, a pas ka dikush që i bën pa drejtësi atyreve që i donë? Atëherë ky njeriu me plot urtësi, dietar islam, i tha, a ke parë se ti kur bën gjunahe, vjen dënimi Allahu të lartë madhruar. Atëherë ti me këtë gjuna që ke bën, po e merë dënimin Allahut, këtu ti jetu i botë vetë vetës pa drejtësi. E këtu vrejet se njeri ju pa drejtësi vetë vetës i bën, atëherë kur bën gjuna. Sa njerës ka logaritin se filani kishë bë pa drejtësi atine, këtine, ndërsa vetë vetën që i bënë pa drejtësi non stop, për ndërpre nuk e logarisin hiq. Prandaj, prej këtyre mësimeve të njerëzve të urtë, Allahu i më shiroft ata të cilët kanë vdek prej tyre, dhe Allahu i lartë madhruar e amunsoft këtyre që janë gjallë vazhdimisht me o adhon besimtare musliman këshilat, me në mësu neve dhe gjithë besimtare musliman, prandaj pra me një fjalë tjetër, Allahu mos na laft pa dietar. Me një fjalë tjetër më shkurt këti rasti, njeriu pra pas ka mundësi vetë vetën e donë, mirë po pas ka mundësi vetë vetës me i bo pa drejtësi. Me qka? Me gjuna që ka i banë. E Allahu na bëf prej atyre të cilët e logarisin, punët e tyre se qka janë duke vepruar. Kale Ibn Abbas, radi Allah anhuma, inna lil hasenati dhiaun fil vajh. Thot, me të vërtet, veprat e mira, kur ban njeri ju veprat mira, thot, shifët shkëlqimin ftyrën e vetë. Ai njeri që ban veprat mira, shkëlqimi i vrejet në ftyrën e vetë. Ua nuren fil kalbë, gjithashtu kanë dritë në zemrat e tyre. Wasiatën fir rizqi, gjithashtu e shef se Allahu i lartë madhruar i furnizon prej çdo ane. Wa quwwatun fil badan, dhe kanë forcë dhe i shef që janë të fortë në shëndetin e tyre, në trupin e tyre. Wa mahabbatun fi kulubil khalq, dhe i shef se këta që mirën me punë të mira, njerëzit i dojnë. Pastaj vazhdon të thotë, wa inna lis-sayyi'ati sawadan fil wajh. Thot, ata njerës të cilët vazhdojnë edhe miren me punë të këqija, ja vrejnë ftyrat se i kanë nëzime.
Allahu mos na bof prej atyre, po na bof prej atyre të parëve, shembujt parë që i përmendëm. I vrejnë në ftyrë se janë të këqinj. Vrejnë në ftyrë se ka diçka te këto njerëz. Një vrejtje duhet bëhet këtu, ne nuk na lejohet neve me gjiku se filani pasi e ka ftyrën këtu, kanë këtu, kanë këtu. Mirpo, vrejnë shenjat dhe kur çif këso lloj njerëzish Ti lutesh Allahut që Allahu mos më të bëjë prej atyre të cilët bojnë keq, dhe ti lutesh Allahut që t'ja përmirësojë gjendjen besimtarëve të tjerë. Wa dhulmatun fil qalb, gjithashtu i gjen se e kanë tërësuar zemrën e tyre. E kur e kanë tërësuar zemrën e tyre, mos prit që ai ka me ndihmu, ka me dhon sadaka. Mos prit që ai ka me ndihmu jetimit. Mos prit që ai ka me ndihmu një punë të harit, qoftë në xhami, më rregullua apo më ubleja apo më punu diçka hajër për xhamin e kështu me radhë. Se zemra kur është të rësuar, është shumë problem. Çdo fjalë kur vjen për hajr, atini i do këtë keqe. Çdo fjalë kur vjen e keqe, i do këtë mirë. Se zemrën e ka të rësuar. Wa wahnan fil badn, i shef gjithmonë janë me arsye. Jam i kputshëm, jam i lodhshëm, unë s'kam mundësi me kry kët, le ta kryje dikush tjetër e kështu me radhë. Wa naqsan fil rizq, dhe i shef se gjithmonë kanë problem me të ardhurat. Tu ankutjerë. Diku shkon me vizitu, dikan, kujton se ka arë me alip një dinar për me indimu dikujt. Valla, s'ka problemet janë, rogës më nadele, kështu me rallë, dhe mon me fjalë të ndryshme. O bukë datë të mfil kulubi lë khalk, gjithashtu e gjenë këta njerës, se njerëzit tjerë pra nuk i dojnë sojnë e këtire njerëzve. Pse i kanë gjithë këto të meta dhe këto shenja gjinën të këta. Të ndëruan vlezër, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ju ka tregu besimtarë musliman që të kenë parasysh në lidhje me gjunaht, se zemra nxihet. Sikur me pas mundësi me pa një zemër që është me gjunaht, do ta shih se është mbush, këtë pika është bozi. E thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, innal abda idha akhta khatia, thot kur një rob i Allahut e bën ndonjë gabim, nuk i tet fi qalbihi nuktatun sauda, thot i bëhet një pikë zezë në zemrën e vet. Fa idha huwa naza'u astaghfar wa tab, thot ani qof se ky largohet prej këtij gjunaj, bën istighfar tek Allahu i lartmadhruar, bën pendim tek Allahu i lartmadhruar, suqila qalbuhu, thot kjo zemra e vet fillon domon me u pastru, pse në qof se fillon me bë punë të mira, fillon me bë punë të mira, Allahu i lartmadhruar ja i mundson me përmirësu zemrën e vet. Wa in 'ada zida fiha, e në qovë se këj prap këthejet me bo pun të këshia, prap fillon më ju në bo pika, do mon, një gabim, një gjunap, një pik, qetra pik, dheri sa si jetë vend më për më bo, për menu shenë në zemrën e vetë. Hatta ta'lu kalbu, thot dheri sa më zemrë e vetë, do mon, mbushet edhe s'ka më ku me shku. Wa hua rrani ledhi, e thot kjo është gjenja ati të cilit, zemra vetë më veç është mbush, e Allahu i lartë madhruar, thot, kella belrana ala kulubim, më kanu i eksibun, thot, ka arveç më veç momenti, pasi që kanë bërën shka bënën prej të qijeme, veç Allahu i lartë madhruar më i kanu më vullë. Ka arve më shenje më për ata se ky më, kur ka arve përfundimi më zemra ati më ka dali zezë. Nuk ka prej punëve të harit. Prandaj Allahu i lartë madhruar në bëvë prej atyre të cilët mundohen zemrat me i pas të pastërta. Jo vëq me thonë si kurse ata unë nuk falë apo zemrën e kam të pastër. Prandaj, ata që thonë kështu, zemrën e kam të tërsuar. Kjo fjalë që del është nga arsira që është në brendi. Se po të ishte drita në zemër, do të që të ke dritë jashtë, edhe do të shkon të masësaj që është dritë, si kurse është namazi ku thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, namazi është dritë. Prandaj ai që thot zemrën e kam të pastër, le të shkojmë as të pastër thos që është namazi. Gjunahet e vdesin zemrat. Kështu thot edhe një prej të parëve, raitu dhunube tumitul kulub. Thot i kam pa gjunahet se e vdesin zemrën. Pastaj thot wa yatba'u adh-dhullu idmanuh. Thot pastaj do pasi që të vdeset zemra dhe të bëhet domore pa jetë, thot vazhdojnë domon veç në nçmimet, poshtrimet, nuk e sheh veten se është mesin e njerëzve, nuk ka vend, nuk ka nder e kështu me radhë. Pastaj thot: "Wa tarku dhunubi hayatul qulub." Thot e me lënë gjunahet është gjallërimi i zemrës. Prandaj Allahu na mundsoft që zemrën gjithmonë me pas të gjallë. Gjunahet të nderuar vëllezër, në mënyrë shpejt do t'i përmendim, bëhen shkak për largimin e të mirave. Thot Allahu i lartmadhruar disa shembuj. Wa darab Allahu mathalan qaryatan kanat amina mutma'inna. Thot Allah ka dhoni shembull
për popujt e një e Mekës atje, në fshat në Mekë, të Mekës atje, janë konë me besim, qita, ti ha rizku ha rëgadin, min kulli bekanin. Thot i vjen risku, i vjen të mirat prej Allahot, prej gjdo one. Fe keferet bi enuomillahi, fe edhaka Allah, fe edhaka Allahu libas el gju. Thot pasi që bënën, dulën prej fes, pasi që dulën prej fes, e kundërshtuan fejën e Allahot të lartë madruar, Allahu i lartë madruar, u apruni varfrin. U alikhaf, gjithashtu dhe frigën, bima kanu jasna unë. Pasi që i banën gjitha këto, të mirët e Allahu të lartë madruar që i ka dhënë, nuk i njohëtën, e Allahu i lartë madruar pra, ja u pro varfrin, ja u pro frigën, për shkak se vepruan ashtu. Ky shembull është, më parë ishin të mirët, e kur banën gjunahe, Allahu ja pro të këqija. Gjithashtu, u alakad kane li sebejim fi meskenim aje. Në jemena që, fi si sebe, thot Allahu i lartë madruar, është një shembull te ta. Fi meskenihim ayatun jannatani an yaminin wa shimal. Thot në vendin ku jetonin ata, një lugin që ishte, kalon të lumi përmes, anën që e kishin tjetër, krit kopshte e kishin, të në të mirat. Po dhe anën tjetër, të në të mirat. Vazhdo në thot Allahu i lartë madruar, kulu min rizqi rabbikum, wa shkuru lehu beldetun tajjibetun, o Rabbun Gafur. E Allahu i lartë madhruar pasi që ja vdha këto të mira, tha shijoni të mirat e Allahut të lartë madhruar. Ky është vend i mirë, vend i frytshëm, vend me plot të mira, thot dhe Allahu i lartë madhruar është ai që ja ka dhuruar. O Rabbun Gafur, pasi që Allahu i lartë madhruar është ai që fal. E këta çka bënë në vazhdim, i patën këto të mira. Fa'aradu fa'arsalna alehim sayl al-arimi. Thot këta kundërshtuan. E thot Allahu i lartë madhruar, ne ja vëquëm këtyne, qatë lumin që e patëm, u bë një vërshim i madh, sa që, thot Allahu i lartë madhruar, u abeddelna lehum bi gjennetejhim, gjennetejni dhe vatej u kulin khamtin. Thot këtë lumin që e patën, edhe kopshët që e patën, kur edhe lumi i shkatroj gjitha këto, i shkatroj gjitha këto, met dishkati, met gjelbrim, amo qëfar gjelbrimi met, thot Allahu i lartë madhruar, ukulin khamtin wa athrin wa shayin min sidrin qalil. Thot metën këto pemt, mirë po çfarë pem, shijen e kishin shumë tift, era i vike e keqe, metën do qera drun do pem, frytes kishin hiq, po disa tjera qka metën plot me gjemba po plot me thera. Qka të vinë këto? Këto zvinë kur gjo? Vesh dam qka të bojnë, as ki mundësi me, bot, me mor ti do bidi qka prej tyre, pas nuk mund me indimu dikujt me këtë. Prandaj kjo është një shëndrim prej xheneteve, kopshteve që i patën dy on të mira, pasi që kundërshtuan Allahun e lartë madhruar, Allahu i shëndroi këta në diçka tjetër. Runa Zot, të mirat që na i ka dhënë Allahu i lartë madhruar, me na i shëndru në diçka tjetër. Prandaj me këto fjalë besimtari musliman duhet ta falenderojë Allahun. Me çatë ushtim çka ka ta falenderojë Allahun e lartë madhruar. Sot Allahu i lartë madhruar, dhalika jazainahum bima kafaru. Wa hal nujazi illa al-kafur. Thot, kjo është një dënim që ja kemi dhënë ne atyre të cilët i bënën i mohun të mirat e Allahut të lartë madhruar. E pastaj thot Allahu i lartë madhruar, këtë dënim Allahu ja sjell vetëm atyre të cilët e mohojnë fjalën e Allahut të lartë madhruar. E kundërshtojnë, i kundërshtojnë të mirat të Allahut të lartë madhruar. Refuzojnë se Allahu i ka furnizuar. E Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu thot, të mirat prej njerëzve largohen për shkak se bojnë gjuna. Atëherë kur ta kuptojnë se për shkak gjunave ju kanë largu të mirat, leti kthehen, thot Allahut, se Allahut kam ja u kthy ato të mira. Të nderuar vlezër, gjunahet bëhen shkak që fëmija nuk silën mirë me ne. Gjunahet e tona bëhen shkak që fëmija tonë nuk silën mirë me ne. Kale Hasan el Basri, Hasan el Basri ju thot, idha raejte fi waladike ma të krehu, fa'te brabbek, fe innema hua shejun, juradu bi i ante. Thot në qovë se shef diçka të keqe, sjeljet keqe të fmija jot, dije, se me këtë sjeljet ti e për qëllim. Pra ndaj, këtheu të ka lau që të përmisohet gjenja e fëmive të tu. Malik ibn Dinar, rahimahullah, thot, inna Allahe azza wa gjel, idha gadibe ala kaumin, thot, në qovë se Allahu i lartë madhruar hidhrohet me ndonjë popull. Sallata alejim si bjanu. Thot i bën që fmit e tyret cilën shumë keq, të bëhen arroganta ndaj prindëve të vetë.
runa Zot. Prandaj duhet bëhemi prej atyre të cilët vazhdimisht bëjnë punë të mira. Gjunahet bëhen shkak që gjallësat i mallkojnë njerëzit. Për shkak gjunave të njerëzit, quhen gjallësat dhe i mallkojnë njerëzit. Qale rajulun inda Abu Huraira, një njeri kishte thonë te Abu Huraira, inna dhalime la yadhlimu illa nafsuhu. Thot zo, ai që bën padrejtësi nuk bën padrejtësi vetëm se vetës vet. Abu Huraira i kishte thonë, je duke gënjur. Pse? Walladhi nafsu Abu Huraira bi yadi in al-hubara latamutu fi kerhia min dhulmi dhalim. Thot Abu Huraira, je duke gënjur këtë njerit se me të vërtet gjallësat që janë në tokë vdesin, shkatrohen për shkak gjunaheve që i bëjnë njerëzit. E pastaj një fjalë tjetër e sqaron edhe më mirë këtë. Thot inna dawabil ardi tad'u ala khata'i bani adam. Thot gjallësat e tokës luten kundër robit pasardhësit të Ademit alayhis salam. Robit të Allahut pasardhësit të Ademit alayhis salam. Idha htubisa al-qatru fi as-sama'. Në qoftë se ndalohet dhe nuk vjen shi. Në qoftë se ndalohet nuk vjen shi kot gjatë, gjallësat luten kundër njerëzve. E çka thojnë ato? Wa yakulun hadha amalu usat bani adam. Kjo është për shkak të punëve që i kanë bërë gjunaqtarët pasardhësit e Ademit alayhis salam. E pastaj vazhdojnë dhe thojnë la'anallahu usat bani adam. Thojnë gjallësat, Allahu i mallkoft gabimtarët prej pasardhëve të Ademit alayhis salam. Prandaj të nderuar vëllezër, edhe pse ndoshta pak koha u bë shkoj më shumë, e lutim Allahun e lartmadhruar që të na bëjë prej atyre që prej këtyre fjalëve të mundohen që të jenë sa më larg gabimeve. Për shkak po e përmendi këtu një diçka tjetër si përfundim, edhe me këtë japim fund këtij dersi, të parët shumë lehtë u ktheshin se çka kanë bërë prej gjunave. Ndërsa ne e kem problem se janë shtu gjunat dhe nuk po dim kam e anis. Allahu na fal dhe na boft prej atyre të cilët vazhdimisht mendojnë që të kthehen tek Allahu i lartmadhruar. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sallam taslima katira walhamdulillahi rabbil alamin.